Hetimet e kryer nga prokuroria e posaçme SPAK pritet të vënë në qendër të vëmendjes një tjetër tender të zhvilluar nga Bashkia e Tiranës, i cili në muajin shtator të vitit 2022 është fituar nga kompania 5D Konstruksion dhe operatori tjetër ekonomik Bami SHPK. Bëhet fjalë për procedurën tenderuese me vlerë prej 5.8 milion eurosh, ku qëllimi ishte rehabilitimi i hapësirave dhe pallateve në zonën e Ish Kino Studios. Ky tender u fitua nga subjektet e mësipërme tregtare, duke ofruar një ofertë prej 3 milion e 450.000 lekë reja. Për këtë tender pagë Pjesën e fundit që Bashkia e Tiranës ka kryer në llogarinë e firmës së drejtore të saj, Marilen Qato, Redi Mollet e Taulan Tusha, është në datën 22 dhjetor 2023, e cila mban shifrën prej 428 milion e 700 mijë lekë të vjetra. Pagesa është kryer 9 ditë para vitit të ri, ndërkohë që aktualisht në teren vijojnë punime në zonën e Ish Kino Studios. Ora News ka mësuar se në këtë gar, 5D Konstruksion dhe Bami triumfuan përballë 11 kompanive të njohura, si Alba Via SHPK, Euro Via SHPK, Curi SHPK dhe Beis, Sireta 2F SHPK dhe Euro Alb, Sterka SHPK e Ndregjoni e të tjera. Tashmë aksionerat real të 5D Konstruksion Marik Lenqato, Redi Molla dhe Taulan Tusha janë në burg, ndërsa SPAK pritet të shtrihet hetimet lidhur me praktikën e ndjekur nga Komisioni i Vlerësimit të Ofertave në Bashkinë Tiranë për shpalljen e fituesve. Tenderi ka ngritur mjaft pikpyetje, pasi ka dyshime që Qato e Molla të kenë ndjekur të njëjtat manovra duke manipuluar pikëzimin e vlerësimit të ofertave për operatorët e tjerë. Nga 12 kompani pjesëmarrës në tender, 5D Konstruksion dhe Bami kanë rezultuar fitues, duke shpalosur ofertën më të ulët prej vetëm 3 milion e 450 mijë lekë të reja. Duke ju referuar procedurës së lartë përmendur, informojmë Bashkimi Operatorëve Ekonomik 5D Konstruksion dhe Bami se oferta e paraqitur me vlerë totale prej 345 milion e 99.918 është identifikuar si ofertë suksesshme, uhet në njoftimin zyrtar të autoritetit kontraktues Bashkia Tiranë.